Territori i Kosovës për datën 23 qershor 2025 do të karakterizohet nga mot i qëndrueshëm dhe i ngrohtë me diell gjatë gjithë ditës. Nuk përjashtohet prania e disa vranësirave të lehta, por pa reshje të rëndësishme. Temperatura minimale do të zbresë deri në 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të arrijë deri në 30 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor, verilindor me shpejtësi 2 deri në 6 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 10 deri në 27 gradë Celsius. Podujevë, 11 deri në 27 gradë Celsius. Skënderaj, 10 deri në 27 gradë Celsius. Pejë, 11 deri në 30 gradë Celsius. Prishtinë, 11 deri në 30 gradë Celsius. Gjakovë, 11 deri në 30 gradë Celsius. Malishevë, 11 deri në 29 gradë Celsius. Gjilan, 10 deri në 29 gradë Celsius. Ferizaj, 11 deri në 29 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 29 gradë Celsius. Suharekë, 12 deri në 29 gradë Celsius. Prizren, 11 deri në 30 gradë Celsius.